këngëtarja, stilistja, ishmisi, diplomantja e arkitekturës e të tjerë e tjerë Zaimina Vasjari, është emëruar specialiste në drejtorinë e ujësjellës kanalizime në Durrës, Dega e Shijakut. Duke qenë se nuk ka lënë gjë pa bërë, Zai e ka parë të arsyeshme të shtrit tubat e ujësjellësit. Në fund të fundit, një punë në shtet, u leverdis të gjithëve. Në dokumentin që qarkullon nëpër media të rozë dhe rrjetet sociale, shihet se Vasjari është emëruar në këtë detyrë prej datës 10 qershor 2021. Vendimin ban firmën e drejtorit të ujësjellësit Spartak Kovaçi. Nuk dim si i kanë patur punët me ujin banorët e Shijakut, duke nisur që nga 10 qershori, por nuk do ishte çudi që Zai mos ja kishte vënë gjoksin punës, silikonin për të qenë më konkret. Pasi thashë themet, dhe ata që duhet ishin kolegët në ujësjellës kanalizime Durrës, thonë që nuk e kanë parë fare çarkulloj atyre anëve. Jo se ka nevojë për para, pasi Zai është e martuar me biznesmenin Klodian Aslani, i cili u marros pasaj aq sa la edhe gruan e parë, por nuk rrihet pa punë, ose më sakt, duhet një emër në bordero, se njerëz të gjallë jemi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.